Prokuria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka finalizuar një operacion të koordinuar në disa vende në kuadër të hetimeve për një grup të dyshuar të përfshirë në trafikun ndërkombëtar të kokainës. Sipas hetimeve, në krye të këtij rrjeti kriminal dyshohet se qëndron shtitasi Dritan Gjika dhe Eldi Dizdari, i njohur dhe me identitetin tjetër Denis Matoshi. Autoritetet thonë se grupi ka funksionuar si një strukturë e mirë organizuar me role të ndara dhe lidhje ndërkombëtare. Në total janë lëshuar 10 urdhër arreste, ku një prej personave është arrestuar në territorin e Shqipërisë, ndërsa për 2 të tjerë përvijon kërkimi aktiv. 7 persona të tjerë dyshohen se ndodhen jashtë vendit dhe janë shpadur në kërkim ndërkombëtar. Në kuadër të hetimeve, SPA ka caktuar masën arrest me burg për disa anëtar të dyshuar të grupit të përfshirë. Emrat e listuara në dosje hetimore, ndërsa operacioni po vijon në bashkëpunim me agjenci ligjvatuese ndërkombëtare. Sipas dosjes hetimore, gjatë periudhës 2019-2021, ky grup dyshohet se ka trafikuar mbi 50 ton kokain nga Brazili drejt Belgjikës dhe Holandës, duke përdorur rrugë të sofistikuara të trafikut ndërkombëtar dhe metoda të kamuflimit të ngarkesave. Po sipas SPA, në të njëjtën periudhë, autoritetet në disa vende europiane dhe amerikano-latine kanë sekuestruar rreth 9 ton kokain të lidhura me këtë rrjet në operacione të zhvilluara në Belgjikë, Holandë, Ekuador dhe Kolumbi. Hetuesit thonë se një pjesë e konsiderueshme e të ardhurave të përfituara nga trafiku i drogës është transferuar në Shqipëri në formë cash dhe më pas është investuar në sektorin e ndërtimit, hotelerisë dhe biznese të ndryshme tregtare. Në kuadër të këtij hetimi, SPA ka vendosur në sekuestro më shumë se 120 pasurit paluajtshme, automjete luksoze, aksione në kompani dhe llogari bankare. Vlera e përgjithshme e aseteve të sekuestruara sipas organit të akuzës te kalon 150 milion euro. Operacioni zhvilluar në drejtimin e strukturave të posaçme hetimore përfshir kryeprokurorin Klodian Braho dhe prokuroren e posaçme Doloreza Musabedhiu, të cilët kanë udhëhequr koordinimin e dosjes së ndërkombëtare. Sipas hetimeve hetimore, kjo çështje ka ecur paralelisht me dosje të tjera të mëparshme që lidhen me grupe të ngjashme kriminale, ku janë lëshuar urdhër arreste dhe masa sigurie për persona të dyshuar për përfshirjen në rrjetet dhe trafikun e drogës në disa vende.